2 mitralaz, 11 kalashnikov, 22 armë të gjata të llojeve të ndryshme, e një arsenal armash të tjera përfshir uniforma ushtarake, këmisha të policisë. Gjithë kjo sasi armëve u gjatë në zonën e Zubin Potokut vetëm mes datave 16 dhe 17 gusht. Pas pranimit dhe verifikimit të këtyre informacione janë realizuar kontrolle në gjithsej 48 lokacione ku janë gjetur sasi të konsiderueshme të armëve, municioneve, si dhe mjete të tjera dyshuara të kundërligjshme. Madje drejtori i përgjithshëm i policisë Gazmend Hoxha tha se ekzistojnë dyshime se ky armatem është përdorur në ekzekutimin e personave të pagjetur. Mbetjet mortore të së cilëve dyshohet se u gjatën në Kalludër të Zubin Potokut. Pjesë të këtyre armëve që janë të akuzuar mund të kenë qenë përfshira dhe rasti i vrasjes masive të rasti i grupit të intelektualëve, mi për këto mbeten me u verifiku pas ekzaminimit që do të bëhen laboratorët e Kosovës, po dhe nëse ka nevojë dërgohen edhe jashtë. Mi po mbetet një informacion që duhet me verifiku. E më shumë detaje për gërmimet që po zhvillohen në Kalludër të vogël, dha ministri në detyrë i punëve të brendshme Xhelal Sfeqla. Është shqetësuese heshtja e shtetit të Serbisë dhe dorës së saj të zgjatur në Kosovë, listës serbe, për këto zhvillime, pra për varrezën masive dhe armët e konfiskuara. Heshtja e tyre në fakt është mbështetje e hapur për planifikuesit, organizatorët dhe realizuesit e tyre. Gjithë këto gjetje, Sfeqla tha se nxjerrin në pa dimensionet e krimeve të luftës. Prandaj ai kërkoi nga bashkësia ndërkombëtare që t'i bëjë presion Serbisë. Duhet të ritheksoj thirrjen gjithë aktorëve bashkësisë ndërkombëtare që të rrisin presionin ndaj Serbisë dhe qeverisë saj në mënyrë që ata të bëjnë publike gjitha informacionet që kanë lidhur me vrasjet e kohës luftës, por po ashtu edhe të dorëzojnë të gjithë kriminalet të cilët gjatë luftës kanë kryer krime në Kosovë. Në këtë aksion të policisë së Kosovës u sekuestruan edhe mbi 96.000 euro. Provat u prezantuan në një konferencë të jashtëzakonshme të mbajtur pas ditën e së Ajtës në kampin e njësisë speciale në Mitrovic, Enver Zymberi.